Edhe sot vazhduan përplasjet e ashpra në kuvent lidhur me shënimin e 100 vjetorit të flamurit shqiptar. Partia Cervenkovskit fuqishëm kundërshton shënimin e festës së flamurit të shqiptarve, sikurse Mehmet Pash Derallën si ministër i parë i mbrojtjes në qeverinë shqiptare, pasi sipas tyre këto ngjarje janë simboli shtetësisë së Shqipërisë dhe s'kan fare të bëjnë me data kombëtare. Kade iskrenata namera za. Ku është qëllimi i sinqert për afrim? Ku është qëllimi i sinqert për mirëbesim? Si mund të diskutojmë se kush është për dhe kush kundër? Për çfarë kundër? Për atë se para 100 vjetësh në Vlorë, apo nuk e di ku në Shqipëri, është vendosur flamuri si simbol i shtetit shqiptar. Njëjtë është edhe me ministrin shqiptar. Dhe bëni krahasime të pabaza se edhe disa njerëz ton në ndonjë qeveri apo parlament kanë qenë në funksion. Asnjëherë deri më tani nuk kemi shënuar datat kur ata njerëz kanë qenë në atë funksion. Por nga BDI akuzuan opozitën maqedonase se po përpiqet të orientoj shtetin drejt konceptit një nacional dhe një kulturor. Ata këmbgulën se shqiptarët do t'i festojnë këto data pasi është drejt e tyre. Zoti Veljanovski, ju munduot për të arsyetuar që nuk paska të bëj fare të qënurit e George Petrofit si ministër në qeverinë bulgare. Se jo, nuk festo keni datën, pa tjetër që do të festoni. Ju keni një lagje të tërë që mba në emrin e George Petrovit. Ju keni një statuj gogjat madhe ty për në një kalë. Êshtë e dukshme për çdo ditë. Pas ka qenë Bulgari dhe s'pas keni drejt për ta bënë. Që kam bajtur në Vlorë, që kam ngritur në 100 vjetorit dhe s'pas ka shqiptarët të drejt të festojnë aty ku jetojnë trojët e tyre etnike. Absolutisht jo. Ne do të festojmë se meritojmë për ta. Nga VMRO DPMNE gjithashtu kundër përgjigjen dhe akuzuan LSDM-n se pikërisht ajo është fajtore për atë që shqiptarët do të shënojnë 100 vjetorin e flamurit shqiptar. Vashata partia izglasa vo mandatot... Partia juaj votoi në mandatin nga viti 2002-2006 flamuri bashkësis etnike të shqiptarve të jetë identike me flamurin e shtetit Republika e Shqipëris. Ky liç është votuar në atë mandat kur Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë kishte shumicën në parlament, kur LSDM-ja kishte qeverit e koalicionit. Prandaj vajtimi tani dhe bërja e patriotizmit për diçka që ju si parti në mënyrë direkte jeni fajtor, nuk është shembullore dhe parimor. PDSH-ja akuzoi edhe Partisë Shqiptare se nuk kanë guzim të theksojnë se data e 28 nëntorit pikërisht ka të bëjë me shënimin e pavarësisë së Shqipërisë, kurse nga RDK insistuan se nuk bëhet fjalë për festimin e flamurit të një shteti tjetër, por simbolin e gjithë shqiptarëve në mbar botën. Kjo që flitet sot, unë e them me krenari se është 100 vjetori i pavarësisë së shtetit shqiptar. Edhe duhet festohet, por këta s'kan guximin ta thojnë. 28 nëntori i vitit 1912 është dita e pavarësisë shtetit shqiptar. Çdo shqiptar me krenari e mban shpirt dhe mendje këtë datë dhe e feston. Gjithata që kanë gjak shqiptari, që kanë punu për identitetin kombëtar dhe kulturor, e kanë manifestuar dhe kanë pregadit rastet ndryshme edhe gjatë prapë potencoj diktaturës kuqe, forma ndryshme, forma ilegale. Thuhet se duam të festojmë flamurin e një shteti tjetër. I nderuar koleg, edhe një herë ju përsëris. Ky flamur është flamur kombëtar i të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen në botë. Dhe nuk shoh çfarë të keqe dhe çfarë dami do të kenë qytetarët e Maqedonisë nëse shqiptarët e manifestojnë flamurin e tyre. Programi për shënimin e përvjetorve dhe personaliteteve të rëndësishme përfshin gjithsej 9 manifestime për popullin shqiptar, të propozuara kryesisht nga Instituti për Trashëgimi Kulturore dhe Shoqata e Historianëve Shqiptarë.